ответ Ку Мором для корреспондента. Тендеру. Черне. Тракторин. Që shtu du të me dalë, edhe pse dritat e mrama nuk po i përnoj kanë tri markës, që shtu du të me dalë rrugë me traktore. Sidomos tash gjatë sezonit të dimrit ku arsuat shumë shpesh. Edhe pse kë dritat e rimarkës mrapa nuk i përnojshin, prap se prap kishte drita plus alarmin. Që sidomos ku është nata, alarmi që sillet shkon shumë larg, domethënë e paralajmëron shumë me kohë pjesëmarrësit në komunikacion për gjithë rrezikun i cili ai mund të paraqesë në këtë rrugë katër trokshë. Prandaj nuk jam kundër në kurfar fushate mi shoj trakturat, absolutisht jo. Do me thonë me full cash për pjesë marsit të trakturat, jo. Por faktikisht me tregu qartë cila duhet jetë mënyra ma e mirë se si mund t'jemi pjesë marës në komunikacion me traktor pa rezikuar të tjetë në trafik. Prandaj ati traktoristit që e lam mrapa, bravo i koft, kështu duhet të gjithë të tjere të dalin në trafik. Edhe pse thash dritat e rimarkjes mrapa nuk i punojshin, prap se prap, duke qenë që kishte dritat e tjera, para dhe mrapa dhe mbi të gjitha alarmin që të rëgën që është një mjeti punës, atër kjo është diçka e cila pa tjetër kontribuar. Ja, dhe unë në qovë që e si ka dole dhe kam peshat mdoja, edhe unë i kam alarma, t'i shihni? Kështu. Shumë falim dhejt, kalon i bukur dhe respekte. Ciao, ciao.